Via e pacënuar breg ditare shqiptare, stolisur me ujra të pastër kristale, dim gjithë në fakt, sepse me siguri që jugu tani kthehet në pikën më të frekuentuar. Limane të fshehura, peisazhe piktoreske ka qenë prej kohësh një magnet për turistët të cilët kërkojnë qetësinë mes ditare dhe konkretisht vitet e fundit. Kërkojmë qetësinë edhe ne. Shqipëria është një perlë e fshehtë në industrinë e jahteve, duke të rrequr vëmendjen e ditarëve të zjarrtë, apasionuar pas luksit dhe jetës së bukur. Apo quhet ndryshe La Bella Vita. Jo më larg se para sa ditësh pam lej krajën që postonte nga ca jahte, nuk e di se ku ishte, shëtiste dhe ajo. Duket se pasioni për këto mjete të etiketuara gjithnjë si luksoze ja kanë gjitur edhe shqiptarët, duke bërë që të zhvillohet një industri pse jo për ta kthyer vendin ton një destinacion të preferuar edhe për këtë lloj turizmi të rëndësishëm, apo marrin me qira të jahteve që sigurisht është tashmë një industri e ngritur. Megjithatë, për këtë kemi të ftuar një prej të cilët do na sqarojnë pak a shumë se si mund të funksionojë marrja e jahteve me qira. Ai është Aldi Buzaxhiu, përshëndetje, mirë se erdhe. Kënaqësi që të kemi këtu. Faleminderit për ftesën. Shqiptarët i kanë qef jahtet, ë? Kush si ka? Kush si ka, e drejtë. Vetëm shqiptarët. Ai kam një pyetje. Kanë filluar të hiqin shapkat kur hipin jahta apo hipin akoma me shapka? E kanë filluar. Ai po shqyr, e pas kemi arritur. Ne kanë filluar. Edhe tani ne duhet të themi që është një luks për gjithë ata që na ndjekin në këto momente, është një gjë e cila edhe me rritjen e karburanteve, nuk është dashje thjesht ta marrësh një jahtë. Jo, ne kemi zero aksizën, me sa di, për jo për gjithë. Për këtë mjet, jo për gjithë. Jo për gjithë. Por çfarë marrim më shumë, për ditëlindje, për festa? Kjo është një kategori e veçantë që e merr. Zakonisht ne jemi të fokusuar këtë çartë atë javor, po themi që ja marrë atë javore ose më shumë se një javë. Ai është fokusion kryesor, sepse normalisht ti ashtu e ndjen edhe. Ne shkojmë direkt tek qira, se kemi ndonjë direkt tek negat. Shkojmë pak te si e gjetë veten një herë brenda kësaj industrie. Do të ishte tregu. Po, ishte tregu ai që të të sojë, të sojë. Në fakt nuk ishte tregu, sepse kur un u ceka me këtë industri në vitin 2012, para gati 10 vitesh, ishte një industri gati e pa zhvilluar dhe pa konceptueshme. Si është unë u gjenda në një moment, po themi... Në kone dur, momentin e dur. Jo, në kone dur, po u gjenda, më thënë, me një person që e bënde këtë gjë në Itali dhe kësha arruti me stonte në Shqipëri, dhe unë gjitha një mundësi punësimi aty. Dhe që nga i moment, më troqë ajo e pa njohura potenciali që mund të kishte, dhe nuk e lashtë, po themi, mik të kërpunitet, dhe ne meshim me shqitje, dhe unë fokusua ke qira dhënja. Me idene vetme që dikush, më thënë, shqitja vjen pas qira marjes, se të duhet të aprovosh produktin, duhet të ndjesh, ndjesin, dhe pastaj ti e gati për të bler një barkë. Edhe aktualisht që flasim, Shqipëria nuk është... Si martesa, kryesisht. Unë fakt kam... Ishte fejesta... Kam një pyetje që ka të bëjë me atë, çfarë ofron Shqipëria, se sigurisht ne flasim për jahtet, por ne duhet të dim, pse është Shqipëria atraktive via bregdetare e Shqipërisë për këtë lloj turizmi me varka, po themi, se jo domosdoshmërisht janë të gjitha jahte luksoze, se ka dhe kategori motorësh të veçantë. Jo, ka motorjat, ka barka me vela, ka guleta. Si kategorizohen po fikse? Zakonisht kategorizohen sipas gjatësisë, që ajo përcakton edhe numrin e kabinave, përcaktohet edhe lloji. Kategoritë më të mëdha që ndahen janë sailboat dhe motorjat, po themi, që janë barkat me vela dhe barkat me motor. Normalisht një person që preferon barkën me vela nuk para preferon barkën me motor dhe ana sjellta. Un personalisht për shkakun preferoj barkën me vela, ndjesia e detit është komplet ndryshe nga një motor. Po pra, një lloj ka një lloj pilotimi të veçantë dhe ka një lloj diplomë të veçantë që merret për dhënien e kësaj kategorie. Logjika është e njëjtë. Normalisht vela ka pak më shumë fizik, po themi brenda, ka pak më shumë punë brenda. Është një shpreh që thotë që një barkë me vela nuk ka pronar, ka sklav. Ai që do të rrojë një barkë me vela kërkon gjithmonë parinë e pronarit. Edhe ajo është kënaqësia, aty e gjen kënaqësinë pronarit. Megjithatë nuk ndjen, janë shumë herë më të qeta se sa ato. Në momentin që ti je në një barkë me vela dhe fik motorin dhe hap velën, që ndjen vetëm zhurmën e velës, po themi terës dhe detit, është një kënaqësi për shkakun që një barkë me motor nuk ta jep dot. Pavarësisht gjithë luksit që ajo mund t'i hapë, adrenalinës dhe gjitha, barka me vela ka. Të kthejmë pak të pyetje që bëra unë. Çfarë ofron Shqipëria në krahasim me vendet e tjera mes detare në këtë pjesën e turizmit motorik detar? Përveç vendeve, po themi, që i ka fal natyra, që janë gjire shumë bukra, Shqipëria ka dhe një avantaj, po themi, që në qëfëse e merë nga ana e infrastrukturës, kjo është disa avantaj, sepse nuk kemi shumë marina, kemi pak marina, kemi të vogla. Avantajë është që këto lej, po themi, ne i quajmë tëftuar, nuk i quajmë klientis, quajmë guest. Këto lloj tëftuarish që vinë janë ajo kategori klientësh ose tëftuarish, po themi, që kërkojnë të panjohurën, të paeksploruarën,
edhe sidomos kërkojnë edhe privatsinë. Zonat e vjetra që Shqipëria i gjen. Shumë. Greqia është një destinacion, një nga destinacionet botërore kësaj industrie, por po ta marrësh nga ana operative është shumë e vështirë në Greqi të pushosh jetë, sepse ka shumë barka, ka shumë lëvizje, duhet presësh radhë. Shumë Shqipëria ka shumë turizëm. Do të ne ju mundu që dizavantazhet që ne kemi, po themi aktualisht si vend, ne ti paraqisim si avantazhe. Pra, përveç bukurisë natyrore, kjo sepse luksin ato e kanë në jat, më thënë, luksi nuk i mungon. Okay. Ajo që ne ofrojmë është privatësia, shpejtësia e shërbimit, po themi, kanë gjire që ato mund të jenë vetëm që se nuk ka akses as me makinë. Keni ndonjë informacion ju sa jate private gjenden brenda territorit të Shqipërisë? Unë kam informacion sa jate private çarteroj unë brenda territorit. Nuk kërcë keni një të përgjithshëm. Jo, shiko, për shembull ne në flotën tonë kemi rreth 14 jate që janë, po themi, në territorin shqiptar. 10, po themi, 4 ne i marrim edhe nga jashtë, nga partnerët që kemi jashtë. Por kemi një, po themi, mund të jenë rreth, nëse do jap numra, mos qofshë gabum, rreth 80-90 jate janë. Megjithatë një marinë përveç asaj të Vlorës, Orikumit që është e vogël, në një të madhe nuk e kemi. Tani po investohet për marinën atje dhe. Ka disa projekte në fakt që janë shumë të gjelbërë. Është një gjelalit, është e Vlorës, është e Durrësit, është e Orikumit është vetëm marinë operative po themi. Momentalisht. Ka disa projekte që janë që duket që kanë dritë. Ka facilitete apo ju parkoni në Mal të Zi? Kam dëgjuar që Mali i Zi është shumë më lirë, më operativ. Ka qenë një periudhë e tillë, prandaj po thoya që për shkakun nëse ndajnë të mbojnë këtë pyetje para 5 vitesh, nuk do jepshe dot një shifër të saktë, sepse shumica i dërgojnë Mal të Zi për arsye sepse kanë më shumë shërbime, marrin kanë vend për ankorën, kanë apo savat marrin shërbimet për atë pjesë. Ndërsa sot ankorohen në Orikum, ankorohen në portin e Durrësit, ankorohen në portin e Vlorës ose Triportit, si thënë, do të thënë ka opsione. Nuk janë të nivelit, po themi, Durrësi ose këto ose Vlora, po themi, nuk është akoma në nivelin e një marine, por që projektet flasin ndryshe dhe shpresojmë të realizohen sa më shpejt. A japin shqiptarët jatet me qerat si shtëpiat apo kanë më problem? Me Airbnb. Ka qenë një nga sfidat tona më të mëdha kjo. Okej. Dhe unë zgjodha me veten time të, do të thënë, të ndiqesha një strategji që nuk do i mbusha kur mendin një personi të jepte jatet me qera. Vetëm momentin që ai do vendoset të jepte me qera. Kanë filluar goxha ta shohin. Sepse ju menaxhoni dhe jahte private për të personave të tjerë. Ne menaxhojmë jahte private sepse, do të thënë, ne i shërbim të ftuarve ose klientëve tanë që kërkojnë bën pushime, po ndërkohë i shërbim edhe pronarëve të teatrit, sepse të kesh një jahtë ka shpenzime, kërkon kohë, kërkon angazhim. Do të thënë, le të bëjmë pak lundruese. Le të bëjmë pak më thjeshtë atë që na dihet nga ekrani. Unë Suada dhe Fjodora tani kemi ardhur dhe duam të marrim një jahtë me qira. Kush janë kushtet? Po. Shiko, nuk është se duhet të plotësosh kushtet. Kusht specifik. Për sa kohë nuk i jep ti, kapiteni barkat janë me të gjitha me ekipazh. Okej. Itinerarët, sidomos ato të huajt, i sugjerojmë. Kjo mundësia që mund t'i jap vetë dhe të kërkoj një jatë. Akoma Shqipëria nuk ka. Kto quhen bare boat charter, në fakt, që në Greqi funksionojnë njerëzakonisht shumë, sidomos barkat me vela. Në Shqipëri akoma sepse edhe legjislacioni mbase duhet, më thënë, duhet të ripar pak sepse ajo ka duhet të lësh garanci, duhet të kesh një patent vlefshme, pjesa e policaj sigurimit, ka shumë gjëra që për momentin ne nuk i kemi zgjedhur ta bëjmë sepse nuk duam t'ia kthejmë në stres pushimet një personi. Shumë vërtet. Ne zgjedhim më mirë të ketë me ekipazhin. Si funksionon kjo pjesa? Njerëzit vetëm paguajnë qiran dhe stafi dhe ekipazhi janë aty, kanë pushime të përfshira, si vonë. Shiko, kanë ekipazhin të përfshirë, kanë gjithë, po themi, facilitetet e mjeteve motorike. Në varësi të mjeteve motorike, ato mund të kenë një jet ski të përfshirë, një... Në jatë? Po, në varësi të jatëve të ndryshme. Mund të kenë kangomonin, bashkë me një tender të vogël për zbritje në përgjire, që është e pa mundur të afrosh me barkë, kanë lodra ujore. Këto janë të gjitha, më thënë, çdo lloj që është faciliteti që ka jati, po themi, është i përfshirë në çmim. Zakonisht, jashtë çmimit që janë shpenzimet ekstra, janë karburanti, ushqimet, sepse këto janë të pa logaritshme në kuptimin... Me të njëjtin jatë mund të bëjnë destinacione ndryshme, konsumon ndryshe, dikush... Por të gjitha këto ja menaxhojmë ne klientit. Me thënë që përsa najdi... Në flisni për shifra pa dashur të ju shqetësoj? Apo mund të flisni dhe për shifra? Mund të flasin për shifra, po është... Sa kushton një jatë normal me qëra për? Që të një jatë normal, sepse kjo është një një jatë shumë i madhë, atë shumë i vogël, diku të 12 dhe 15, 17 metra. Një jatë normal është një jatë, po themi, 15 metra me 3 gabina, për 6 dhe në 8 persona, duke përfshirë dhe, po themi, 3 dhe 4 orë lundrim, që ne nuk sugjerojmë më shumë se 4 orë lundrim, po themi, në 8 ose 10 orë.
Jo, nuk e shijon më atë që do të thonë. Kalon në lodhje pastaj. Objektivi nuk është më kënaqësia, bëhet konsumi karburantit që pastaj nuk bën më sens. Nuk shkon më shumë se 2000-2500 euro dita. Për 4 orë lundrim. Të përfshira brenda. Për 4 orë lundrim të përfshira. Po mirë, ideja është për 8 persona nga 300 euro për person. Jo për të fjetur dhe për të udhëtuar, po themi disa ditë për të kryer pushimin një. Në çonse kjo është ditore, shumëzohet për 6 ose 7 ose 10 ditë dhe del vlera për pra dhe mund të flesh dhe të pushosh aty dhe të bësh, nuk janë për ne. Jo, është 8 persona 2500 euro ditë, që do të thotë për një person është 300 euro. Po bësh po të bësh pak llogarit, po kushton pak edhe më edhe më pak se se Turqia ose se. Ne duhet ta themi faktikisht që ky është një lloj turizmi elitar, që njerëzit ta kuptojnë se ka forma e forma të ndryshme turizmi. Mund të shkosh me një varkë në Durrës dhe je shumë i lumtur dhe mund të hypësh dhe një jahtë nëse ke mundësinë, kështu që duhet të jemi klasin për të gjitha gjërat që na intereson. Që nisen bëjnë pushim në Mars dhe ne kemi hyrë pa komandë. Domethënë ne duhet jemi koshient për një gjë tani. Duhet klasim siç duhet, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën. Jahti është edhe një tregues i statusit shoqëror. Nuk i përket kur themi jat, ne kuptojmë barka mbi 8 metra ose 20 metra. Po, ato janë. Por, ndërkohë, mund të marrësh edhe një barkë me vela me 3 ose 4 gabine, që nuk do konsumosh më shumë se 8.000 euro java, për 6-8 persona, dhe ti mund të lundrosh të gjithë ishuj. Më thënë... Me 1.000 euro mund të bësh të gjirën e ishuj dhe për një javë në Greqisë. Të shkon direkt mendja tek ekskluziviteti. Ndërkohë që Fjodora 1.000 euro kushton dhoma tani në to ditët e jugut. Ajo që ne hasim më shumë është kjo që 1.000 euroshit, po themi, me që vim shifrave, varet se çfarë vlerë japin njerëzit. Shumë që dorim ke shifrat, se po flasim për javë. Jo, flasim për shifrat, por mos e bëjmë. Vlerja apo qiramarrja, çfarë funksionon më shumë në Shqipëri? Qiramarrja. Për momentin është qiramarrja. Ne jemi edhe dealer ekskluziv të një kantieri italian, që merret vetëm me shitje. Ka disa kompani në Shqipëri të cilat merren me shitjen e jahteve nga kompanitë ndryshme, por le të mos i flasim këtu. Jo, nuk do i hym emrave specifik. Nuk do futem marka. Por shitja në Shqipëri kryesisht janë second hand ose të përdorura që merren më shumë. Ka disa barka të reja që kanë 2-3 vjet. Ato janë kryesisht janë këto barkat gomone të mëdha me fuqi motorike të mëdha. Jo, unë flas, më thënë, unë flas barka, po themi jat ose motojat, përveç gomone. Për shembull, ne në kompaninë tonë nuk trajtojmë gomone me qira. Sepse kanë parë për shembull që janë disa një kategori luks ose që janë me motor shumë të madh, shumë të fuqishëm, që gjithashtu janë kështu. Përveç sa kanë hyrë edhe mjete, po themi jat ose motojat, që është shumë mirë që ato hyjn dhe blehen në Shqipëri, sepse Shqipëria vazhdon dhe rritet në rankun e edhe të flamurit, sepse sa më shumë barka të reja bëhen me flamur shqiptar, aq më vlerë merr flamuri i një vendi. Do të thënë ka një listë ku kategorizohen edhe sa më shumë barka të reja atje nash, por në nëse un kam një barkë dhe shesa në ajdit, atë në listë nuk ndodh asnjë ndryshim, sepse barka ka fjalë që dora që më pres sikur ta kishin. Nga ana e tatimeve, nga ana e lejeve që të duan, nga ana e aksizës dhe gjërat që paguan, si funksionon vlerja një? Shikoj, Shqipëria ka një, po themi, nëse do hyj politikës fiskale, turizmi ti është dhënë goxha prioritet. Mjafton, ne jemi tour operator, mjafton të kesh një licencë tour operator detar dhe ti ke të gjithë të drejtën për të bërë këtë lloj turizmi, po themi të industrisë blu. Ndërsa jahtet mjafton të kenë licencat, kapitenët kanë licenca, të jenë me sigurime, domethënë gjitha këto janë gjëra që kontrollohen para se barka të listohet në. Pra, kesh një varg, duhet të kesh kapitenin, duhet të kesh ekipazhin. Po, kapiteni duhet të ketë patentën për atë lloj barke, kështu që për atë lloj fuqie motorike. Ma dogje batutën Fjodora, po do thoja që nëse do merrnim një flamur për makina, domethënë sa më shumë makina të fundit që do të marrim flamur i parë në disin top. A ja, do shkim me sedet të jate, shumë shpejt. Kush është, ndoshta me emër, se dim, a do na e thuash, po me gjatësi, sa i madhë është jahti më i madhë që qarkullon në brigjet shqiptare që mban flamurin ton? Ajo që, që mban flamurin ton, kjo është pak e vështirë, sepse shumica nuk kanë flamurin ton. Por ajo që ne mund të ofrojmë, më thëmë, jahti më i gjatë që ne mund të ofrojmë në këtë moment, që kemi ekskluzivitetin, po themi paktën për Shqipërinë, është një katamaran 42 metra. Oh, katamarani ata që ndajnë me dy pjesë dhe që kanë dhomat të ndara. Ky është një nga më të veçantë, po themi edhe në botë, sepse është me dy maste dhe që janë edhe me vela në të njëjtën kohë. Si një ambicioz. Po tani që e tha ky që sa më shumë jate aq. Pilotimi për të tillë katamaran ndoshta jo kaq i madh sa ç'është kjo kategoria luksoze, po pak më të vegjël. A e keni menduar ndonjëherë që të organizoni edhe këto tripet me
çifte apo me njerëz se cilët mua më kanë ndodhur ndaj këto kabina dhe mësojnë edhe pilotimin e këtyre lloj katamaranëve që janë pak më të thjeshtë se sa. Ne kemi tentuar, nuk e para një viti ose dy vitesh mos u gabofsha, kemi bërë një cabin charter që ato. Por të gjithë ishin tuaj. Është pak vështirë të pranojnë që të arrin me dy të tjerë, katër shqiptar bashkë të ndryshë. Unë nuk kam qef ta edhe ta shty si produkt, sepse ti paguan për atë lirim, për atë privatësin që ke aty dhe... Mos ta kem në punë, do më jo, realisht të ndash hapsire një barke, është gjë shumë e vështirë për ato që nuk e din. Dhe unë kam pasi mikun tim, është akoma, kam mik, a i shumë i vjetë dhe ka shumë ko që meret me këtë punë, dhe a i më tha, një njëpë që bëjmë më abet, më tha, në qofë se si e martu, tha, ose sa po e martu, mere nusën dhe shkonë në barkë me vila. Kur të zbrisni, tha, ose do ndani në atë moment dhe zdëshiveni më, ose nuk do ndani më asnjë. Sepse hapësia t'ja nesh dvogla, duhet t'jesh shumë altruist, duhet ndash ujti mund t'jetë me porcion, po flasim për barka me velat dvogla, edhe unë atë isha pak më i vogël edhe nuk e konceptoja si më kam të një barkë me velat dvogla. Në bëj testin ndryshe. Në bëj testin ndryshe. Në bëj testin ndryshe. Po që si e dalin një jahtë të madhë, unë do t'i testoj hapësira ndryshe. Për këtë të garantoj. Rikthehemi te, nëse kjo barka 15 metra, duhet paguanin këtë shumë, po sa duhet paguajmë për këtë tjetër, 42 metra? Shiko, pastaj, në qofë se do flasim për një range të shmimi, lëvizin nga, në qofë se do flasim javore, sepse ne realisht i masim javore, pastaj i përpjestojmë për numrin e ditve. Lëvizim nga 11.000 euro deri në 24.000 euro, 39.000 euro deri në 150.000 euro, java. Java, ne masim javore dhe pastaj, se ka barka për shumë që ne nuk i qartërojmë më pak se 2 ose 3 ditë. Se për janash mdhaja, ka një shumë punë, ose, dhe më thënë, du një angazhim shumë të madhë për tu bërë gati për charter, sa për një 10 orsh, realisht, tani vim të sekretet e profesionit. Qfar duhet kjetë suada parasysh, parë se të marrë një jatë me qëra? Dhe juve, qfar shifni? Shikoni njerëzit apo? Qofse duhet, parë se të marrë një jatin, po pozicionojmë ju si klientit, tani dhe po shkoni të marrë një jatë me qëra, diku tjetër. Qfar shikoni në jatë parë se të a, në qofë se dhe e munë, du në klienti. Gja parë që shikon është ekuipazhi. Ekuipazhi. Më thënë, a i është një nga, po themi, pikat që mund të bëj një charter, po themi një barkë normale, mund të bëj një eksperiencë paharrueshme, ose edhe kundëta, mund të jetë barka më e bukur që ekziston, dhe ekuipazhi mund të aprishë gjithë. Zakonisht staf, veta janë staf? Zakonisht, vajt nga madhësia barkës, po në një barkë 16-17 metra janë dy persona. Kapiteni dhe dikush është deckhand. Ne quajmë deckhand ose marinari, po zakonisht bën dhe hostin ose hostes. Më thënë mundohemi të kemi të bëj një person të besa. E pam stafin, shumë i mirë. E është kryesori. Ti pastaj shikon opsionet që t'je barka, shef konsumet dhe bën budgetet se sa ti do argjosh për këtë barkë dhe ku do shkosh, po themi ku do lundrosh. Shërbehet edhe ushqime dhe çdo gjë, pra e përfshirë on board për shëtitje që kërkohet. Sipas kërkesës po. Domethënë ne i çojmë shërbimet tona deri ne mundemi që klientit mos t'i lëmë asgjë në dorë që mos bëj asgjë. Domethënë ne marrim përsipër çefin e klientit, që është i përgjithësi shumë e madhe me thënë drejtën sepse duhet të jesh shumë i detajshëm dhe të marrësh parasysh gjitha. The pak më parë që edhe sugjeronte destinacionin më të preferuar kush janë, pra mbetet gjithmonë në jugu Shqipërisë. Mbetet jugu Shqipërisë, sidomos nga Butrinti edhe në jug. Pjesa e Porto Palermos është fantastike, ka disa brigje shumë të bukura. Sidomos për të huajt ne sugjerojmë, ndërsa klientët shqiptarë zakonisht ose e dinë, po ka dhe nga ato që janë shqiptar besoj ishujt, aty ku nuk shkojnë dot. Ne nuk kemi shumë ishuj, ne dy ishuj tamam tamam. Ka natyrore atë është më bukur pjesa. Karaburuni pasha është një nga pjesët më të bukura që ka Shqipëria. Do thënë të huaj që shohin karaburunin mrekullohen. Ishuj sazanit mund të ishte përdorë edhe më shumë, mund të ishte shfrytzuar më shumë. Po nga kjo pjesa e marinave, facilitetet që ju duan sepse të gjithë e dimë që për një marinë një infrastrukturë shumë e madhe është gjithçka që nga larja, mirëmbajtja përgjatë dimrit kur jahti nuk del, për kujdesja, pra duhet një marinar aty edhe për kohën kur ai nuk lëviz, sepse dihet që zakonisht gjitha jahtet kanë një ekipazh të përhershëm, do të thënë që punon 12 muaj të vitit. Normalisht marinat që kemi e ofrojnë këtë lloj shërbimi, edhe pastrimin, edhe shërbimin, edhe normalisht ne kemi, po themi, edhe punojmë dhe me partnerë si për siguracionet, si për furnizimet me karburant, si për pastrimet kimike. Janë të gjithë si ju, ka shumë kompanijë në Shqipëri që e ofrojnë këtë lloj shërbimi? Ka disa broker,
por në jo, po themi operator flote. Ne quhemi ose flot sepse keni më shumë se 2 ose 3. Jo, quhet central agency, ne menaxhojm barkat. Do të them bëjmë dhe brokerin, po bëjmë edhe menaxhimin e barkave. Sepse nuk është se thjesht një pronar të besoj një kompanie jatin. Për çfarë i marrin shqiptarët më shumë jatet me qira, që të shkojnë në këto destinacionet apo për festa private party? Shiko, ka dhe nga ato që i marrin, se ne kemi dhe, po themi, kemi bërë dhe paketa baby shower, gender reveal, propozime, darkë romantike. Zakonisht nuk janë, po themi, paketat më të prenotuar, po themi. Zakonisht i marrin për të vizitu brigjet, po themi, që nuk arrijen pa mjet lundros. Dhe për të pushu ose për të kalu një po themi një ditë këndshme. Mbi zotrën çaka. Lejohet, sa ka mështë. Lejohet, por është kapiteni që vendos në fund nëse ke abuzuar apo jo me alkoolin. Për shembull, nëse merr dhe po abuzon edhe ose mund për të thënë që mund t'i bësh dëm jatit, ai ka drejtën që të kthehet në port edhe të mbylli. Të ndërpresja aty turin nëse eksagjerohet. Çfarë mendon? Po sigurisht. Autoriteti i kapitenit në bord është absolut. Për shembull, edhe unë ose edhe vetë pronari, nëse kapiteni thotë jo, është jo. Është ka autoritetin absolut, sepse në fund çdo lloj përgjegjësie mbetet me kapitenin. Ti ke mësuar ti apo është ke mësuar të kam patentën, velën zakonisht e praktikoj pak, nuk kam shumë qejf të jap, me thënë drejtën, nuk kam shumë qejf të jap të tjerë. Ke më tepër qejf ta organizosh gjën. E ke praktikuar vetë, velën po. Cilat janë kërkesat më të çmendura që keni pasur deri tani? Tipit ndonjë videoklip, ndonjë çfarë ju ka lodhur, domethënë ose një kërkesë. Ne zakonisht edhe videoklipet, edhe po themi ose po themi festat private i trajtojmë si çdo paket tjetër pa. Zakonisht këto që vinë për videoklipe nuk vinë direkt nga autori ose nga vetë personi që dhe përdori, vinë nga pavarësisht se ne marrim vesh kush do jetë në jatë, sepse kemi detyrim që të kemi një listë të emrash, sepse më thënë quhet si pjesë e ekipazhit. Boarding pass. Është ekipazhi bashkë me gjithë personat, sepse nëse ato zbresin në një port ose do hypin në një port tjetër, ato duhet të jenë gjithmonë të reflektuar në të gjitha portet ku ato lajmërojnë nga cila pikë niset jati dhe ku do shkojnë. Në qoftë se marrin një jatë me qira në Durrës dhe shkojnë në Vlorë për të marrë një show, ato e dinë që ato e dinë që do hypi këtë person, do marrim këtë person se janë nisur këto persona nga. Dhe të gjitha këto i ashtu kapitenerisht, domethënë i deklarojnë kapitenerisht, ne deklarojmë mirë as deklarohet sepse është dhe për syë, është për arsye sigurie, domethënë ti e di gjatë gjithkohës se kush ndodhet në këtë jatë dhe në rast avarie që janë shumë të ralla, po gjithsesi duhet të jetë një informacion se ku ndodhen, sepse ka raste që jati nuk kapet as me telefon, as me se ka vende që janë pa vale, apo kanë edhe me radar ose me ajo ka ndaluar policia detar? Jo. Por çse nuk abuzon? Jo, nuk është me abuzim, mundet na këtë ndalu ka kërku dokumentacionin dhe është. Ajo është tjetër gjë shoqëtie. Por është për tu cek që gjatë sezonit veror janë goxhat kuptueshëm. Nuk bezdisin persona, sepse shikoj, nëse ne kanë nisur rezervimet që tani? Në fakt të vit kanë filluar që në 31 dhjetor. Ashtu, ë? Ato që sezonin e keni pothuajse full, pothuajse s'ka ngel jashtë për të. Tani kush është ky ligji më tonë? Kemi ana anaj të tonave që ta afrohen brekut. Ne nuk kemi, ne marrim një jatë me qira dhe kemi dhe motorin brenda një jatë. Zakonisht kur është ky rast që përmend, çdo gjë bëhet shumë larg brekut. Mbi 2 mile nga breku. Duhet të jesh në çdo gjë. Shikom, vende ndryshme kanë ligje të ndryshme. Për shembull, Greqia i ka në mënyrë i ka shumë po themi standarde këtë pjesën e jetskive. Dhe po tu thosh Greqi shef shumë rrallë jetski. Jo, Mali zi është pak më i moderuar. E kam shumë të përcaktuar vendin ku dalin, ka rregulla shumë strikte pasi farkohesh. Jo, po pasi farkohe Aldi aty u bë vërtet shumë problem se ka qenë një kohë fillimi viteve 90 që dhe Greqia ka pasur lishëm. Por ne kemi pas raste për shembull që djati ka pas jetski, po dhe në atë rast vendos kapitenin që të mund ta ulet apo mos ulet. Mirë. Shumë nëse shef që ti mund të bësh veprime të papërgjeshme ose mund të jesh në efekt alkoolit, ai nuk të lejon që ti bësh jetski. Shumë faleminderit që ishe sot në sezon të mbarë. Edhe shtofshi flotën sa më shumë se na shtoni turizmin në Shqipëri. Mirë, shkojmë në një hapësirë publicitare, do të vim në pjesën e dytë të tretë emisionit ku kemi me Regjinin sigurisht. Se e dyta sapo iku me jacht.